Atëherë, duhet të mbaroj pjesën e të natës së mbrëmshme. Mbasi Oqeani më solli në shtëpi, u tmerrua Aple, Duri dhe Leta. Erdhën përsëri, erdhën përsëri. Më morën, jo në dhomë, në dhomë, më vurën xhel shumë në sy, më vurën xhel në trup siç i ka Alketa, se duhet të deformohet prapë se erdhi. Më shqyen gojën, buzën dhe më vënë xhel te pjesa poshtme e faqes. Më vurën dhe xhel tek pjesa e këmbës këtu. Pjesa këtu. Ma frynë më shumë nga ç'duhet. Më bëjnë dhe vija, si thot truri. Kaq sëmundje të tmerrshme ka. S'mund më linin, mbasi mori, më solli oqeani, se oqeani, fuqia oqean ka ndërtuar, domethënë më ka krijuar mirë. Këta e dinin dhe më shkatërrojnë përsëri. Më gjoja do heqi xhelet në djegje. Po pse m'i vure prap xhelet? Aple, pse i vure xhelet? E ke fryrë prap barkun. Jo vetëm kaq. T'ju tregoj histori më interesante. Mbasi më çojnë me Albanin në Durrës, e sjellin Albanin këtu në Tiranë dhe e bëjnë e sjellin që të bëjë marrëdhënie me shumë femra në dhomën time. Dhe merr spermën Leta dhe e fut me shiringë tek unë. Mbasi unë jam djegur, jam përvëluar, jam shqyer, është aq e poshtër grua dhe këtë e ka bërë gjithë vitin, jo vetëm mbrëm. Mbrëm nuk e di e ka bërë. Po gjithë vitin merrte merr spermat e gjithë meshkujve, a ku ta di unë se çfarë bën dhe i fut te organi im, një tmerr i madh. Tjetër gjë që bën Leta, kundrejt meje gjatë vitit, merrte fuste gjoja fëmijë, nxirrte fëmijë, gjoja isha shtatzan, isha s'isha shtatzan, barku i fryrë ishte, po mund të ishte nga benzoli, nga gazi, ku di unë, është tallur shumë me trupin tim. Me injorancën e saj për të pështyrë Alketën në mënyrë çnjerëzore. Dhe kur dal në rrugë, flasin për spermë ndërkohë që më kanë tharë gjithë trupin, nuk kam as lëng, as po më thajnë zorrë çdo gjë me djegje, me zierje, me gaz, me kështu. Po tallen shumë dhe kur dal jashtë. Letë e dashur. Amarido, burri yt. Nuk është fëmija yt. Burri yt mbledh nuk e di ku i merr dhe me fut me AIDS të gjithë femrave që bën dashuri. Mjaft më futët dhe mua. Lloj lloj sperma me AIDS. Orë e minut. E dashur. Ti je shumë e shkalluar nga mendtë e kokës. Bashkë me Josefinën, bashkë me shoqet e tua. Unë nuk i dua burrat tuaj. Mos harro këtë. Nuk do t'i dua edhe sikur të isha njeriu më i varfër në botë apo njeriu më i pasur në botë. Sikur të isha i vetme femër në botë, që s'ka mundësi tjetër. Nuk i dua burrat tuaj.